si dhe pak në vëmëndi që farë ndodhi në këtë vit që Zotimeta e pas ka vendosur këtë kusht, se vit i largët? Për... është në 2015, po pra, si kusht. Në 2015, edhen, në 2015, në politika ka marrë her pasere, mm -hmm. kokat e politikës ka marrë her pasere në njësma për të hapur gjëja Dosjet e ishë sigurimi shtetit. Dhe uh, gjitha këto nisma kanë konsistuar në shantajin që i kanë bërë këta uh, politikanë njëri tjetrit në fasët caktuara kur janë larguara sa afruar me njëri tjetrin, dhe në, në sabotimin në sabotimin e zdo njësë reale që mund t'i hapte dosit e sigurim shtetit dhe të nëzirët vërtetën në për publikun. Që në 2014 më ndërmarë një njësën tjetër për të hapur dosit e sigurim shtetit. Kjo njësën vetëm për të hapur dosit nuk ishte. Sepse në mm -hmm. fakt ishte për t'i mbyllur dosit, si që ka ndodhur që nga viti 2014, dhejmë tani që nuk, ne nuk dim as një figur të lartë publike që ka qenë bashkëpunëtori i sigurisë së shtetit, sepse në ligj u parashikuan mekanizma dhe mbulesa të tilla që ta mos prekësh. Megjithatë, në mbledhjen e Komis Komisionit të Sigurisë së Kombëtare, që ishte komision uh, shumë i rëndësishëm për përmbajtjen e ligjit, uh, deputeti Komisioni parlamentar. Komisioni parlamentar, deputeti Spartak Braho, që ishte në atë kohë profetues i LSI-s dhe njeriu më i besueshëm i Lirmetës, uh, dyshohet me porositë e Lirmetës, propozoi një amendament që të gjithë ata figura politike dhe jo politike, që këshim marrë njëherë komision në, nga komisionet Bejani dhe Mezini, certifikatët pas tërti së figurës të mos verifikojshme nga autoriteti i dosjes. Autoriteti i ri i dosjeve. Kjo ishte një propozim të e për i dyshim, se në qofësa ata kishen qenë njërë të pas nga komisionet Bejani dhe Mezini. Pse duhet kishin frikë që verifikojshin dhe njëherë, jo të hapëshin, se për të hapëshin nuk bëhet fjalë, po që të verifikojshin dhe njëherë nga Komisioni i dosjeve. Komisioni i dosjeve ka gjatë i ka rezultuar që këta persona, edhe me dosjen që i dërgoj kuvendit, ta persona kanë marrë certifikatat së pasërtisë së figurës, falso dhe në mënyrë të të për të dyshimt. Pra, dyshoj që këto kanë qenë bashkëpunëtor të sigurimit shtetit, por kanë marrë certifikatat sikur nuk kanë qenë bashkëpunëtor të sigurimit shtetit. Dhe kjo është pikërisht të rasti meta, pasi i dërgoj dosjen kuvendit, ku tha që ne dyshojmë që uh ish presidenti Republikës ka qenë bashkëpunëtori i sigurisë së shtetit. Komisioni i dosjeve i kërkoi kuvendit që ta hiqte pikërisht të klauzolë mbrojtëse ligjore.